Mëkojmë sepse kam... Rikëtemi të këtë biseda jonë. Aretha Franklin. Aretha Franklin një. Mbretëresh e pa... Mbretëresh e muzikës. E pa më poshtor. Whitney Houston. E gjitha. E përfuara ime. Edhe ime. Gjithashtu. Shesu se tavolinë. Nështë edhe grupë moshë. Ote shmidi. Pa më i hershëm. Pa. Sigurisht është për ata që janë pak më të thellë në muzikë. Pra tipit që janë edhe më studiues, edhe më... Më të prirur drejti muzike e soul, ka pas bërë, R&B and soul, kryesisht. Po, bërë një gjë që, shumë e bukur ajo që the, një gjë që edhe studiohet. Pra, Aretha është një artiste të cilë mund të studiosh, e bëmë shumë lëndë në shkollë. Bje kam në vinil, më përqen të kemë në CD, kjo është një sija. Se 4 registrimet e kohës vetë, kurse Whitney Houston, nëse unë duhet të zgjohem, të regulloj gjendjen shpirtërore, të bie dashuri, të kuptoj se çfarë do të thotë një zë i magjishëm. Ajo ka të gjithë ulberin e emocioneve atë brenda. Ajo është domethënë fatkeqësia më e madhe, humbja më e madhe në muzikën e zërave, domethënë të brillant. Megjithatë, kem humbur zërat. Po është vjet çaj mirë, është Amy Winehouse për shkak të edhe ajo. Po është pjesë e ishte Alaya gjithashtu që nuk jeton më, por shikaj. Po, ja, ishte Michael Jackson. Në 10 çaj, 10 çaj jo. Në 200 çaj me siguri. Është sigurt, është sigurt. Nuk ka fal në 200. Po, në vendin e 200 ishte Rosalia. Është një fenomen i vjetër. Rosalia po e ngjuar pjesën. Rosalia është artiste fantastike që po bën trendin e gjërave tani. Ajo, si me thëmë, po e udhëheq industrinë. E muzikës, është spanjolle. Sepse në një ku jemi, është hispanike për po, Rosalia. Po, është hispanike. Nuk kem tipikisht një riu që ndjekë Rosalia. Po, Dua Lipa besoj duhet ishte, jo? Nuk i pash goca tona. Goca tona nuk ishin dhe ty që i pash. Nuk i pash Rihanën. Mund të bëhen do njëherë për jashtime që ne na duken të... që nuk i mendojmë dot të pakonceptueshme, po varet çfarë rregullash ka Rolling Stone për zgjedhjet që bën. Do të ketë ca kritere. Nëse nuk je pjesë e listës, nuk do të thotë që nuk je një artist i jashtëzakonshëm. Thjesht, që fillimisht bëhet fjalë për zërin.